Trashëgimia kulturore rrezikon të humbasë nëse nuk merren masa nga autoritetet e Ministrisë së Arsimit për ta përfshirë atë si lëndë të detyrueshme në kurrikulat shkollore. Sipas akademikut Vaso Tole, kjo lëndë duhet të shtrihet për tek klasës së 10 dhe 11. Brezat e rinj gjithmonë më shumë janë të baraz larguar nga vlerat e trashëgimisë, jo për faktin se nuk i duan ato, po për faktin sepse nuk kanë mundësi që t'i prekin edhe në këtë segment shumë të rëndësishëm të edukimit të tyre, siç është periudha e gjimnazit, ndërkohë që në shkollë të në universitet pastaj dihet që bie edhe numri i nxënësve që frekuentojnë universitetet, po edhe interesimi. Lidhur me propozimin për futjen e lëndës së trashëgimisë kulturore botërore dhe në klasën e 12, nga Akademia e Shkencave e Ministrisë së Arsimit nuk ka asnjë përgjigje. Nuk ka një përgjigje të saktë për këtë. Këto janë çështje që diskutohen së pari në nivel ekspertësh. Është një mekanizëm shumë i gjatë që kjo gjë të finalizohet. Rruga është nisur. Problemi është që mos ndërpritet në mes, por përkundrazi të vazhdojë akoma më tutje duke e përfunduar trashëgiminë kulturore si një lëndë jo mezidhet detyruar, por si një lëndë kurrikulare në edukimin e nxënësve dhe të fëmijëve. Aktualisht klasat e 10-ta studojnë trashëgiminë kulturore shqiptare, ndërsa klasat e 11-ta trashëgiminë kulturore europiane si lëndë me zgjedhje.